Qa funi kavallit o shok? Mojsia dhe shokët e Ja boja Mojsisë. 250.000 aty o, drejt. Po, 250. Mojsia ka marrë 1 milion e gjys, 2 milion, ti thu 250. Po, ti t'ja kanë pi lekët, ja kanë hongër lekët kurva, të bu, atë më falë, se në të shtëpia. Jo, po Atë ku ja. striti. Po shi, merë du, po shive herë qa surrati Po i kjo. marum kjo vlla, kjo manjak o vlla, manjak seksual. Po ku ka shans me ja marrë një i lekët këtij? Rë po se kom informacion o vlla. Po qa thu, valla? Kom informacion o vlla. S'ka shans. I tani, pa, kush është ta, Non Teresa? Po 67, Ku i shko menja o shok? Ku i shko menja? E, kanë burrat e Shqipnisë, o bish. Edhe kjo futën rreshtin. Koza, po ku ka lek Kozaku, po le qapet Kozaku, o vlla, më vdek familja nuk ka lek, o shok, po leni llafet ju, o vlla. Leni o shoku im, o burr. Po leni e bu, më e që ku e ke Mojsin, o vlla. Sa ka pas gjujt Olsi më më ketë, se Olsi e duket mësy që ru lekun kështu ti. Ah, Olsi thotë në ru leku, le që na që. Po. Unë që djali mirë, o bish, po. Po, vlla. Po shkretën i kanë vu synë. Gjo timin, gjo. Menja çifti Kozaku nuk e them për nej gjo, vlla. Po nuk ma lek, o vlla, e kupto se kush është Kozaku, o shok. Kozaku e sa tjerë janë kriminal të lekut, o shok. Flas për veten tim, s'kom, o vlla, s'kom, o shok. E prishi qimotën. Kriminal, o vlla, nuk dim ne, nuk dim shkollë, llogari, gjona, u do. Po ky Ke Mojsia sot s'di ai lek, s'di llogari, Mojsia ec, po vllai. Mojsia edhe kur 10 e llogarit sa do 10 si. Mësia, po. Mojsia tani shi sa ka, tregojre, si i kam këtu Tre, ke ta, bërë. mësia. Prit sa kam tani. Po Mojsi kush fitoi dje? Ti Alaçani se si isha dje aty. Jo, Lashani, o, zje, zhujti ai, ai mafiozi prapë. Po Mojsia, dhe bëjmë i loj bashkë. Po, re, vazhdini ta bëjmë me të tonë, shokët Me fitet to, e- jo, jo, me datë, me datë. Po dhe bëjmë me Luana sipër. o. Po, me sa duhet. se. Po ku gjup je buk je i marumër. po. E, tani për momentin kam arti, sa janë, 184.497 cent. Sa merë mër burr. Sa i pi, sa lek i pi aty? 180.000 dollarë. 180 O Mojsi. dollar. O Mojsi. Ah, Ta le Po ke Mojsi, a vlla. do m'japsh? A do m'japsh? Pushoj herë më olës, pushoj çik. Një Ta le sekond, ke o një Mojsi. sekond. Do m'japsh 30.000 dollar borxh o Mojsi. Ti kthej për 3 muaj. jo, s'bahet fjala bish. Vetëm Sa po le i ke ke, për sa le ke në bank, o vlla, sa le Çdo ke muaj në ka bank. 10.000 euro më shumë. Jo, s'bahet fjala, nuk e Sa gjë. le ke gjithse, o Mojsi. Kam këto o bish, disa e një 1000 a 2000 dollar për kafe, këtu i kam. Këto i maj për Jo, jo, kafe. sa ke në bank, bank. Ja 190.000, 180.000, si maj men. 180, 190.000 dollar. Por, Gjo Oh, timi. no, ke pasa. Angjonoco. Ke ha? ah, Në qofë se Mojsie i ka 180.000, 190.000 në bank, e në shtëpi, emigrant e Anglisë, emigrant e Spanjës, emigrant e ah, Amerikës, në gjo. Emigrant e Greqisë, në Italisht, më qifshin bëth mua, orë që se i ka amen, amen, qifshin Mashallah, dy. dhe mo ma morë të tjerë. Qa- E ka rrat kari. Po qa duar, bu? Po që nge budall krejt tjerë. O Po, po, qa që jam të thua, fol bu, seriozisht ai tani. duket, ma. Ndali herë zanin, Po, o po, që jam të mashtro. fol seriozisht. Seriozisht jam të fol me rëmshia. Unë me ranën 200.000 dollar. Po si ke, Andre, çfarë? U vras veten o rrat kari me ranën 200.000 dollar në bankë. Vras Ti e? veten. Vras veten, ja fus plum vetes, nuk rri Po mo. ti de para se mu hap TikTok. Po si rrikam unë pak o Se kërleku pastaj edhe rrikam të bë ma vet me ty Kur këtu rini kotesh. Kur prezantum Po, e fillim, ka o budall. shok. Kur Unë shkoj prezantum lart banjën fillim, jam o e ço, ha? nuk fuste mu, o vlla. Se doja tu, me vdek shirop flentet e shtëpiat e kancerit, o shok. Unë, Vdeksh, as divane. Po mos ba bet vdekshin rëp, më Po mirë mos ka li- o ti Ti vllai. bosh, o Po shok. mirë mos se njeriu jeta Tani jeta më ka thot kom 200.000 dollar, mos rrej me i shifsh. Po Timo, jeta ka ulje ngritje, o vlla, s'ka ndonjë gjë. bukuroshja Po, ime. vlla. Një bukuroshe, hajde Po pak. po tani është kot mirë, ai vlla ka 200.000. Po vlla. E bukuroshe, hajde Para i pak. mujt me vdek shiro, para i mujt kisha 100 E ti që se, ja, sa kanë dalë prej banke janë tepë. Ta lek do të shkesh me blesh cingare. Si kom 7000, o vlla. A do më bleni cingare? Ata atë paguaj për sot, she? Po ky Sot e ke me, çto i ke për Po çe cingare? le kave i Çto i ke për Po çe? Le me kave ble kokainë? Çto i ke mja? Çan ato 20 she, 1 dollar she. Jo, e se o 50 që kjo shok. Çan ato 10 dollar she. Zorën lekë. Po unë që s'kam lekë si t'ja bëj. Ti kujton Po, dhe unë pa po, lek, po, vlla. të një kot në internet, Po, me rob unë shkoj të lej asut banjët në kokën Amerikë, tek o familja, buda, shok. unë kam tre Po jo, punë, si o e qëni figur. ma. Nuk jam 200 tjerë. mijë, thot. Po ka kari. Qa të ti thënë ato që i kam 200 lajë zonin, ha? Që të thënë shumë? Po ka kari more ti ato 200.000 dollar. Me pas 200.000 dollar, ta amenja se na flet ti ne. Bot, bot. Gjëje tani, në lezonin se jam të folë seriozisht, mos shishin. re. Seriozisht po flasë unë. E, po në Ti sekond, ti gjën sekond. gjë, në lezonin, në lezonin, në le. Që i Po sekond, 97.000 o respekt për ty, o vllaj. Mojsi. Mi ka dhënë Alex Visha në akondin tem. Ja kam kthyer 1 dollar për 1 dollar. Po janë Edhe lekë cenin e Alex funit. Vishës, o vlla. Tani, mos me pa pas lek. Ols Nazarja, as ja kisha marrë qatë 90 mijë Alexit e vllaj. Ha? Po, po jo, po se s'besoj ti edhe me qenë pa bukë si jam me lek tjetër. Po, o bish, Po, jo. Po, me nuk qenë ka pa ky, kokër o, lekun, ha mish ky njeri nuk për ka Coca-Cola, o tipi. Që nuk ka lek, o Mojsi. Me qenë vetë pa kjo lek, do si- thot, o vlla. Pse më si me qenë pa të Ky kishe qa qenë pa po lek. sha njoni sha tjetri. Mos ishin atë kisha therë timin për 3 dollar. Qa thot? Kisha the për 3 dollar, mos kisha pas lekut tim. No, në motra tim, për 3 dollar ti të kisha tjerë morrin në biq. Vetëm me pi Coca-Cola. Ka re? Do të ulë si mos me pas lek, unë mos me pas lek, e kisha therë timin për 3 dollar veç me pi Coca-Cola. Ku ke të emër kështu di ju keni vetë babër. sa. Po, se vërtet, fiton tjerë. Fiton tjerë. Po e ka re tim, me, me jetu unë si ju në vras vetën, o shuku. Ti ne, vdek shira O, me o, bish, po ke, po njëjtin kapush ke, më por ndoshat kapush, më por në modelin e flokëve. Hajde paktën se ky ulë që ke zyra atje. Po ti o bish, vetëm, po ku kishte vu një foto, o, Nazari, timi, prej ta emitem. Hajde të në tim në anë e motë, se jo veç të fol vetëm ti të rreja. Tani në gjotë rrejmë edhe në. Kishte vu në figurë ke McDonald's, ku shkon polici me ble kafe Olës Nazari, kishte Aty e kishte ka ulë ky pikën për e mbrapa, i kishte bë foto policit. Edhe ja kishte vu atë këngën Albaniansit. Po, la Me mirë. ndjek policia, me ndjekin Ai, bro, nga ra. mbrapa, në të dëgjujme dhe na ndjekin halla. 14.000 veta kishin pa videon e këtij të rrem McDonald's o shumë. Që ja, motra. Po që unë e keni pa videon timit. Pra, pije dhe je, ta, ta, ta. Polici i shkret të ble uje kafe McDonald's këtë i An bën. espresso single. Yeah. Dragon. E, Po çuna, polici e çuna. Polici të bën McDonald's. o shumë. McDonald's polici o Ja, okay. McDonald's. Edhe këtë i bën po. Jo, që të tha të mora dhe. Yeah. Thank you. Je i çuditshëm aty më. Po ti me FBI-n që Po, gënje. po, Gënje. po, mirë. Unë ta shi me otën ty anishi. Unë nuk gënje Ja, asnjëherë. po ti je mashtruese. Unë jam njeri i drejtë. Unë kur nuk rrej është. E, o Mojsi, Kur nuk ky- mashtroj. ky- o Mojsi. Unë kur nuk pres mbis. Timi- Se timi- she jam ti, unë, o, lo- hajde merre vesh ti. o, Kim. Po të O, kesh Mojsi. bole ti anishi, O Mojsi. shoh i qira ashtu timi përballë. ditit- O Mojsi. Edhe shife. A e tu në gjumë. Po, fol, fal o bish. Timi ditit vika haku ty brother. Për këta e lambi, ky është marrë rrëtkarin TikTok, vetëm e kas. Ky të vika haku ty. Me këta flas edhe në privat. re. Bebe. Betohu që se flet me mu në privat, betohu. Hajde këtu, o mashtrus. E, po ky ky Atë është ka për sjell, katar. atë ka sjell na i lego ti mo ky ndonjëherë. Nuk ka Kush kërkuar është? më shumë. Po qa thuar me pritu me më sjell Mojsia, vlla im. Po none e motër, Ishti po nonën para e shko ja varbetit fal midis njoni të londra, bish, ta. njoni kalamoni çka ka tu se ja fal pa, a sa ka timi o shoku? Po mirë, po respekt e shumë. Thank you so much. Jo re shoku, për respekt më thuj mua shoku, shko ke puna. Për respekt më thuj mua o Mojsi, a ke harxhu punën, kam me të paguaj qiranë qit muaj ose mortgage-in e shtëpisë, muajin tjetër O kam me Mojsi, shku ke o Mojsi, tani, tani o Mojsi, o ti ti mo. Mojsia rreziko ka më u kthy për Shqipëri o shok. Po, po. O, qo. O, Që ka, që ka nga ato me dosje, kështu që presin me i ka policia me i kthy Shqipëri. Me zë. Rrep sikur filloi timi. Ba, banor, banor ku ka pasur më thia kanë zotin që ka i ky është. Pa, Çaj duti keq ka qenë. Hajde tim, hajde lyp në lekër ti, fitoj shet kapër. Hajde s'po Zhunja në i gjanë timit, po, zotën 10 dollar ta paguaj e kapën me këtë. Po, po la, më la, më shasem. Po më gallata më la, më E qatë ka më. thënë. Jena në shtëpi, gallata e kena këtu, kondicionerin e kena këtu. Hapja Bëjmë zonën. me gallatë me Mojsin, çfarë do bëjmë me, me. Ja hapem sa. O tim. O tim. E, po tani si përfund, o Mojsi. Ti ja vlla. Po Mojsi. Loku, o loku, thank you, vlla, më të. Si përfundon? Jo vlla, thank you, loku, thank you. Vetë ja ndalim zanin ti timi. A kemi hy, po pashë që ke hy ti, po na. O, si faleminderit. Ha, mër burr. Ha, më të Loku, thank you, bro. O Tilo, po ti s'ke hy, apo pas ke hy? E ty ftimi, ha, ç'a do? Unë për në lera të bo mua betë, se shku të hyni, hy. Ha, mër tjo, ç'e të thonë mër burr? Se s'ngjova se fol këtimi të dy për një nuk. Qa po thosha më, se harrova dhe qa po thosha. E di se se ke më bishë, thua. Jo se unë se po i thesha përgjigje. Po vazhdo ti, thuje. Po. Ëh, harroj. Shi si duken ta dy këta TikToku, shi si duken mund si zoti. Mirë të motë. Nga ju duken si zoti po, ju. Po, po, si se tani më to. Po si ka mundësi valla ti tani nga FBI-ja, nga këto përfundove në kamion është. Unë? Po. Po ku e di ti se çka ka kamioni mrena? Po seriozisht, çka je tu bo me kamion, se s'po të marrin vesh valla. As vetë s'e di jo bishëm, jam i pa pam. Ja tanën po jam në... Qa mendimi ke që bo ky me kamionin? Ja tanën jam në avion për Australi për shembull. Qa mendimi ke që mund të bëj ky për kamion? Qa mendimi kam ky me kamion? Po, se ky nga CIA, vllai, nga këshu me hekra, doli kamionist. O vlla, po kjo ma olco. Për o loku më Po mirë olco në zari të bëj pyetje. Mirë dhe marti sjepin në aty. Mirë dhe ma sjepin në aty. Përgjigjen ky, për se po i po i punë me pyetje. Mirë olco në zari, jam të kështu bie se s'kam shumë kurrë që të bie. Kryet e familjes tonë. Ke pa tiktokist që ka më shumë armë sa Reneja në tavolinë se Mojsia. Jo. A ti kam treguar. Po. Na ço mashtru, Atë kam marrë me na ço kamerë. mashtru se du fort. A ka kush o bish 10 snajpera, 15 automatik, 30 pistoleta, 10 municione, edhe antipluma si Mojsia. A ka Tani kush? me qenë ka kjo me qenë, për Shova bi kryet e familjes, po jam të rrej, thuje shtore. A ka kush të Është e vërtet më çfarë them unë. Po po çfarë të thënë këtimi pra fili fili. Unë vetëm snajperin e kam 25000 dollara piku. Tre, jo njërët. Ti i ke pa vetrë. Se timit s'ja tregoj se këtë ba foto. Po mirë vlla, po tani Da. tani po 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 i ka po burri, kam ma. informacione që ti i merr me qera ato armët. Nuk merren me Çfarë qera armë, më po. Oço, Po oço. 90. Ore je budallat. Vetëm arma nuk merret me qera, më por. Ja si isha më. Ore je Nuk merret me budallat, arma me që qera. punë, nga jeti nga Çdo gjë mund të marrish me qera Po arma. di unë. Po nuk di di unë. një vedrobi Po, mashtrues, E, o po loku, ku par merret zotin, arma po me sa qera, qo, vlla, po, par po, zotin e mollë, po, loku, nuk di sa e E, ti, dhe- nuk mos është jepin të tim shka bën ai video ke polici. Jo mashtrues, Se merret, o, merret jo, ky jo, barboni mashtrues, të është, poshtë. Jo, vlla, jo, është serioz, çfarë mashtruesi. Për këtë ka, E. ky Tani, Ka thu, o vlla, kanë Sa lut të thonë zoti ky komshi që kanë i nga ky, o shok. Mo vdekë. Ek makar, a di ku jeton ti makar? Se Në në motor fillova. Është serioz. Ku jeton ti më? Është Jeton atje, serioz. kur të ka shu gjykata atje, o pallë, se le me bën e gallat me në ngre audiencën, se ti për shit punë një. Ti më, me të ngre audiencën me rrena. O bodall. Po i ka Ha? flerë. Po thonë. Në në motrën që se ka njëri Po unë si në ka namë, parë. i ka në namë në lera dhe vlla, si di gjona ti për ti këto se janë gjona në TikTok. Po i ka lera atë. Timi aty ku rrëhet zia timi. Timi Po, rrëhet çuna në për lagje ku i paguan gjykata 250 euro. Jepet e gjykata 250 euro. Vesh me nimren. Ja kam kandëlluar në Google, ja kam nxjerr. Ti më rrezikoj jetën. Do o goja shok. më qi. Ti dhjetër. E ka shu gjykata. Po vllai, po vllai, timi edhe tani dielën është rreziku jetën. Po, Po që një jetë më burr. O më qi. A di ç'a bojnë këto, o Olsna Zor, sa i hadhe ti rrenat më burr. Po se nga që s'marr vesh, unë unë s'kam qenë në ai rast. Ne Për të fot zotin, Google vetëm unë, përmend e atë, mori ky në Po merr WhatsApp, shtëpi sa merr më kujt i kam WhatsAppin i shoh lokacionin. Mori mu ky në WhatsApp, Edhe sa pagoj qiranë e shtëpisë aq Një të mirë, fut në po, Google unë Djali, shoh. O çuna, di ku jeton timi? Jeton në atë Mbylli shtëpi. çik komentet, kush është këtu në njëri? Mbylli komentet fare. Lem, lem o bish, lem o bish. Timi o çuna, timi, a di ku jeton? Jeton në për apartamente ku shteti janë ca janë ca shtëpia që nuk jeton kërkush, i fut shteti për me ndjeku njerëzimin atje, jeton i jep edhe 250 pan në javë timit. Ongërt kar Po, mos- treci, ongërt kar treci, Jo, jo, ongërt kar i mos gojë degrado, rreci. mos Kush jeton degrado, kështu, ongërt kar Çfarë të treci, thënë aty? se ka Çfarë të marrë thënë? një qindar nga shteti. Tani. Po, A jeton që atë shtëpi, që atë dhomë, a jeton mi dhoma? Jo, jo, jo. A ek marrat kaj se kur jeton. Mi dhoma Çuna, kar. çfarë budallata. Ek marrat kaj. Se ma shishin rëp me qanë që ti vras vetën e ka. Unë të fos me ngrej audiencën me shesh. Të ti... Iku truni. Qa e, o mojsi. Ha, ha, ma po, është lek kjo bëj ICA? muhabetën. Qa O, është ti atë kjo- bëj muhabet ajo. O mojsi, qa është kjo ICA-ja? Kjo bish është një lloj policie që e ka nxjerr Donald Trump o zi, Ha. që kap emigrant. Tani, Tani ruju, ruju nga Pret, këto. pret, po në rregull o vllai. Tani më kanë thënë me një jenar. Ai me një jenar deri tani ka dep- depërtu krejt njerëzit me probleme pa letra. Po ti Mojsia s'ka s'kan. Por më kanë kap ishin herë, më kanë nalë në përstope edhe s'më kanë bërë gjë. Tani, derisa s'më bëjnë gjë Olës Nazari, jam në rregull. Edhe ata kanë punë e vet, unë i kam respekt për ata. Ata shtetin amerikan kam respekt, si bin shap. O Gjulia, erdha thu ishte kokë, ka që s'kishin hyrë live për na. O vllai, unë edhe këtë edhe këtë lojë do iki se kam lënë një lojë me me ato dy goca. E kupto? A je martu, ti ishe, je me femër shumë. Po Edhe për ti çe, Olta. si dhe ka ala thonë s'po Edhe hyj ti as. e shoh. Je pa respekti për tyre. Ha? Je pa pikturpi midis Po tre çfarë me femra, burrave po, rrimi se tallim blesh me Se kam shitimin, lënë një po. lojë me ato gocat. Hajde. Po e kena hajde. lënë që e kena lënë që mbron për zonë. Po shtire Le tallim lesh pak me shitimin, më po, tani në gallat. Sa gallat në anë motor, për me të ngra audiencën këtë ta ban flak. Në tipi që dishim. Boni çik like o çuna. Edhe Po valla, se u bane 40 vjeç të rrema pa, je 42 vjeç, o pa llash. 42 të rrema kapush, një që kapushi ka, që që rroba shkaje. çfarë rroba shka, rroba boss është shumë. Bos që ato? Po çfarë çfarë firma është? vllai? Nxirre E që i shërëp si më klas 6. sa ftohtë është atje në shok. E, ti që Mojsia me qa rrobash? Po më si. Rroba burrash e shoku, që janë ato rroba, 40 rroba vjeç ngjitën o për Mojsi. trupën. 40 vjeç o vllai, ëngjove. Në në motë si si ka hik fytyrë, edhe fytyrën e kanë ndryshik në Anglia. Që se kanë si totonë. Rë, këtë depresion janë o çuna. Shi si janë këtë depresion o. Po figurë. Shisha bluzë ka ngjitën për trup. O, kisha lashit në ato koje. Burri 40 vjeç, shia mo. E, po ku shku në në Zvicër e ti, Ozo. me atletike, më tre qerekshën. Ozo. Olë Cezari, ishin ca që unë Ju shku në pa. Ozo. Buksin aty në Zvicër. Po mbyllë ma sjepin e se na rujt e lesh më borë. Le të bëj mabet aman si burrat, se a burri martum tjetri. Bëj mabet burrash. Ma beti do bësh me mund jo. Ku njerë në një dy veta bish, ku në Zvicër, me tre qerekshe në pantallona të shkurtë. Po më si, po më si, qa plani bëke po të transferu? Mu. Po nuk ndodh më bish, vesh, Po vesh. plani, po më No, fi plani no, bë. inshallah, po na gjuhë t'ju Po o. nuk ndodh më se ka vëllë Po ju, gjykata amerikane. Njerëz të nërshëm, ju njerëz Po nuk patriot o vlla që jeni në, në Amerikë, o Po vlla. bish. Boni A di qa atje është, si ishin i A di qa gjykata amerikane, o Cezari? Po, o Cezari, a di qa gjykata amerikane? Është gjykata amerikane e krimeve të larta. Welcome. Po Zotë shok, nga Amerika. plani B, plani B. Ka plan B hiç. Po ja të nolli, o vlla të kthy. Nuk, në në motë, edhe i vdek, edhe i vdek kur të vdes Oltë Nazari, e kam në ID, Oj, kanë me marrë organet. unë kam do me thënë, ide pse se Trunin, kthejnë këtë, zemrën që e kam Niko, shumë të mençur, Niko, ja u dhuru Niko, shtetit Niko. amerikan. E kam deklaru me rë. Do do ja dhurosh Amerikës? Kam ide pse Por, se kthejnë trunin, këtë, o shok. bolet, karucin, Ha? për kry trëbe. Vetëm Vetëm shpije, prandaj nuk e kthejnë këtë, o vlla. Unë e kam menimin. Hajde. I ka shirop ka. A e se na shave trapin aty, aty. A do me bë ma bet si po, se ngelet të bë llap llap kanë. A do me net ik në Se ikar. Bëhet me imen. Po nën me Gjergj Palucën. Gjergj Paluca është është bobo shoku, mos e përmend ti me Vitori. Është boli Gjergj Paluca. Gjergj O, Paluca so. ka vilën e shpuntor. E di pse pse se Ka pas kthejnë këtë, o punëtor vlla. qysh kom ka pa dhënë mu E, 15 ma- a e lekë të qysh gjuar, 10 shok? vjeç. Po, E, po, hapë që. që Nuk e kthejnë këtë o vlla, se ka hap azil si tip gej, a kupto timin, edhe i Ja, rrezikoj ja, tjetër. ashtu. Po me rob shtëpie, po më vdek shirop të bu. Po po, or bu. Po po, or, se kështu e bëj shumica o Jo vlla. mos bë Po me bie rob rrobtari. shtëpie, Se Po të më bë vdek bie shirop do vlla. Po kështu e bëj Si ki rob shumica. të shok. shtëpisë ti TikTok o figurë rrët kari, mos bë bie rob shtëpi o kar. I sekond sa ta kënjoni, një minutë. O rrët kari. Pik ik se e policia të lidhen kampët. Ik me vrapi. I ka rrët kari se kujton se jam ti unë. U budall. Olc Nazari, shi si jam unë Olc Nazari. Am vetëm plani A. Plani A është këtu jeton, këtu vdes Mojsia, këtu ka punë, këtu ka jetesë. Plani B është. Plani B. Plani B është, inshallah më ndihmon Zoti më ruan menin e kres, nuk e hum kontrollin, shkoj në njëri ke shtëpia ja shi edhe të vdek. Kjo është plani B. Vetëm shta. Vetëm inshallah shte është shoku. A, Boni kupton? çik like, o Është çuna, plani boni B. like. Nuk mi Inshallah, inshallah nuk të kthejnë, o Mojsi që të ngelesh ke plani, ja. Po se kthej një i këtë shok, hiqe nga menja ti. Po nuk jam ju ju si ju marrin për veshin e për. E, ika ti bëjnë aty lojë se e kam Qap lënë ato shallin, se, ama se, ti. se s'ja vjen. E, lojë. para që ti kisha shoku, inshallah nuk kapesh deri ditën e prene edhe ti Po më planin dërë. Ika, hajde. Ke kujdes se do hash.